Që në ishtë duke qortuar politikanit, që të vinë, që të gjenë rrugën e zgjidhjes për të mirën e popullit. Arqipeshkëvi i Zot George Frendo beson se Shën Tereza do t'i drejtojë me këtë mesazh politikës shqiptare për tensionet në të cilat ndodhet vendi. Në trevjetorin e shëndërimit të Nën Terezës, politika harroi humanisten, e cila u kujtua vetëm me postime dhe mesazhe në rrjetet sociale. Bosh ishin edhe banesat ku ka gjurmë të Nën Terezës. Në këtë shtëpi prej afro 16 vitesh ka jetuar nëna dhe motra e Nën Terezës. Sot, më 5 shtator në ditën e shenjtërimit të saj, kjo shtëpi i ka dyert e mbyllura. Ata që e përkujtuan ishin besimtarët katolik. Mesazhin sipas Nën Terezës e morën nga im Zot George Frendo. Në sistemin arsimor duhet të formojmë karaktere të femijive, që nga femijaria e atyre që të respektojnë gratë. Në Shkodër besimtarët organizuan procesionin me lutje në rrugët e qytetit e deri te busti i shenjtorës shqiptare. Kur famulltari po fliste për shenjtoren, në sfondu dëgjuhej zani nga xhamitë e qytetit për klerikun katolik Don Vlash Palaj. Ishte një bashkim i bukur lutjesh për shenjtën shqiptare. Dhe është një lutje e cila plotëson këtë mozaikun e lutjeve të njerëzve të cilët dëshirojnë mi u drejtu Zotit. E lindur si Gonxhe Bujaxhi, por e njohur në gjithë botën si Nën Tereza, ajo u shpall shenjtë në 4 shtator 2016 nga Papa Francesku.